Reportazh nga jeta e përditshme. Është kjo tematika e ekspozitës së çelur në Galerinë e Arteve Pamore Nikolet Vasia në Durrës, nga ana e piktorit Arben Shira. Lindur në Shijak dhe prej 24 vitesh jeton në Fazano, qytet mes Barit dhe Brindisit në Itali, i diplomuar për pikturë në Bari në vitin 1995. Në këtë ekspozit, autori është prezentuar me 34 punime të gjitha në vaj mbi pëlhur. Këtë rallë në ekspozitën e Durrësit mendova të sjell një cikël me natyrë të qeta dhe peisazhe të punuar në vitet e para të krimtarisime. Janë të tretuar me realizëm edhe si karakteristik kanë atë që është një lloj pikture jo e vendosur në tavolinë në mënyrë artificiale, por një reportazh i përditshëm i jetës rrethanore ku unë jetoj me pikturën time. Me punimet e tij të shumta, piktori Arben Shira është prezentuar në disa ekspozita vetjake dhe të përbashkëta të çelur jo vetëm në Tiranë dhe Durrës, por edhe në disa qytete të Italisë së Jugut ku dhe ka fituar disa çmime.